Kjo emision bështetet nga Birapea, Alba Ceramika, Jusk dhe Kava. një plan opozita parlamentare si si ti kundërvyje ideve të presidentit faqi për atë që po e shojnë nëse po e shojnë si të në tim për ndarjen e Kosovës. Sa mund të arijet një ekip në në kuvendin e Kosovës? Cila është alternativa dhe cilat janë planet e saj si subjekt politik? se u ndan nga lidhja demokratike e Kosovës dhe a duhet bëhemi gati për zgjedhje të reja. Për këto dhe çështje të tjera sonte në rubikon kryetaria e Partisë Alternativa zonja Mimoza Kusari Lila. Mirsar. Mirëmbrëma mirë se mirë mirë jeni. U bë javën e kaluar një veprim i përbashkët i partive opozitare në pa mundësi që të mbahet seanca në kuvend letra në drejtuar komisionarës Mogherini. Ka një përgjigje për të? Nuk ka përgjigje për letrën e përbashkët, më duhet të them se ka qenë një moment shumë pozitiv për opozitin, që të bëhen katër subjektet politike parlamentare bashkë dhe të prezentojnë për herë të parë në formën shumë të qartë të qëndrimet në raport me procesin e dialogut në Bruxelles. Nga zonja Mogherini nuk kemi marë përgjigje, por më duhet të them se aktiviteti opozitar, gjithësisht aktiviteti politik që shkom përte i vijave Uh, qeveri opozit duhet të vazhdoj për të parandalu diçka e cila, si që shuhim në raste zbatimit uh, ose të ndo një mundësie uh, të nënshkrimit të qëfar do marveshje, të pa autorizuar nga uh, dy presidentet mund të siel probleme të cilat uh, do të apërcielin Balkanin ndoshta në dy dekadat ose tri dekadat e ardhshme. Uh, është te uh, për e domozdoshme për partitë opozitare që të ngriten mbi uh, agendat politike ditore, dhe pse po e shuim se shumë e vështirë, ndoshta ka fragmentime më të shpeshta në kampin opozitar se sa so në uh, kampin, do më thonë, opozit-pozit, por që situata aktuale kërkon uh, një vëmendje, një përkushtim të gjitha subjekteve politike pa dalim uh, në mbrojtje të interesit të vendit. Thon, ka dalimi më të mëla branda vetë opozitës se sa so ka shi pushtetit? Në fakt, në biseda kur ulemi bashkë jo, por ajo qëfar transmitohet e këpinyoni publik dhe qëfar përshkakton edhe pasiguri me në raport me situatën aktuale në Kosovë, janë deklaratat e vazhdueshme që nga ndarja e grupit PSD-së me Levizien Vetvendosje, pas taj prezantimi tashmë vetëm i datës e protestave nga Levizia Vetvendosje e vetëme për protesta dhe tira për protesta. Nuk, nuk u përzizin subjektit tjera, ndonë se... Në fakt, ata këtë tes, ja kam bëve vetëm më ldk për kjo është, do me thanë, është zëti kurti si lider i Levizjes Vedendosje dhe partiz dytë opozitare në vend, duhet që të ngritet në bi i natët e asaj se që ka karakterizu rukëtimin e sojnë, do në këtë legislaturë ose ma herët me grupin tjetër dhe të tjere dhe naturisht edhe, edhe parti tjera, dhe të kuptoj se kjo është një qashtje në cilë nuk mundemi ne të mbajmë inatet uh, personale ose politike, uh, të përvojave tona dhe të mendojmë për interesin e shtetit. Uh, Ju si kaftuar? Jo, asë njëherë diri më tashë, edhe pse ne me Zotin Kurti kemi pas biseda edhe para procesi zgjedorë, të zgjedeve të përgjeshme vitin e kaluar, edhe tani në muajin maj. Biseda uh, Jemi hull bisedë mu për këtë qështjes, dëmë thënë ka filu që nga mai i këti viti, të flitet se në negociata apo në takimet të mbyllurat të Zotit Thaci dhe Zotit Vucic kanë fillu uh, diskutimi për shkëmbim teritoreve dhe ka qenë me të vërtet një zile alarmi uh, fillimisht gati se e pabesushme dhe më thonë se mund të shkoj uh, diri në atë pik uh, që të mendohet ri, ridefinimi kufive në Balkan në vje etnike, dhe më thonë për flasim për një teori, ose për teori, për ide të cilat lidhen prej kohes Dobrica Qërsiqit, të përpjekjeve të Miloševiqit, dhe tash të vinë në tavolinën negociatore, në kohën kur pritet një rukëtimi për bashkë i shteteve të Balkanit nga bashkimi Evropian, dhe të mendohet se si ndarja e kufive etnik është zgjidhje e problemeve, si dështemi menagjimit mirëfil të situatës në teren, atëherë është absurd i lojit të vetë. Dhe kjo, kjo ka qenë... Sot në një konferensë për shtyp, prezidenti tha që tha se nuk do të jetë asë një ndarje në vijaj etnike, se do të jetë një korizim që do të bëhet me rastin e demarkacionit me e, Sërbinë, se do të jetë njohje reciproke, paraprake... Këtë periut kohore kam për cilë deklaratat edhe të presidentit Vucic edhe të presidentit Thaci. Me keqardim duhet të them se në formën matë keqet mundshme nuk e di ku shekshilon presidentin tonë Thaci për në formën ma të keqet mund që me ka menagju tërkët situatë dhe komunikimin me publiku. Nuk e di se që farë ka menduë a ka menduaj se në momentin kura i prezentan uh, i dete ti të bashkimit Luginës me Kosovën, gjithë do të këcim kam dhe do të them po ashtu ashtu, duke uh, e sil tash në një absurditet me mendu se pjesa që, që është kunder, zëshëm, është kunder shqiptarve të Luginës, që nuk vjenë konsiderim, uh, apo edhe që uh, do, të, do të jamarim blanko këtë ofertën, këtë ide ti dhe të vëqicit uh, dhe do të shkoj me këtë. Të me thonë, mënyra se si ka komuniku prej momentit kur kategorikisht e kamohu lëndryshymin e kufive, shkëmbimin apo të tjera, te vija ku kategorik është në mbajtje në këti qëndrimi dhe pastaj luhatjet në kuadrë të prezentimit të ides, është me të vërtet e para jo serioze, e dyta e ka të regu një munges të respektit për njerëzit, e, për Kosovën, për përpjekjet dhe për krejt atës e qëfar është investu në Kosovë. Nuk Asht, e di... Ashtë duke bërë një lojë? strategike për të zënë pozicione me sh... dhjetë edhe ideja mm. që e përmendë t'ju që nga dobri sa ndoshta dhe me heret ka pasur ideja për ndarin e Kosovës, dhe ndoshta Sërbia vëqish ka dëpërtuar për pe vërë që kanë dashur dëgjojnë, se ndështë ta dhe kjo mund tjetë kompromisi dhe për të rritur jo, janë... pazarin është futën lojë Ljubina Përsheves. Uh, kjo ndodhë me udhetsit të cilet e shohin vetën e para si të pazavencushëm dhe e dyta që do mësdo dënë tja apin vetit një rol pa kontestushëm në histori, patën apo patën merita uh, për vendin. Uh, si kur të ndalej, kryeministri thaci, do më thonë si kryeminister në uh, ato arritjet e veta që i ka pasë në Kosovë, për atë mund të thuhet, me siguri se do të mbajnë mend shumë ma tepër dhe do të kishte shumë ma tepër peshë se sa so tash, që mduket se e ka prezentu publikisht krejt panikën e vetë që e ka në raport me proceset që e presin uh, Kosovën apo edhe më uh, Mëgjerë si e para, përpjekjet e ti nuk janë risi. Do me thonë, trazirat që kanë fillun s'kene në politike kosovare dhe ndarja rrugve me aljatët tonë në mënyrën shumë serioze, ka fillu që në djetur viti 2017 në përpjekje në parë për shfuqizimin e ligjit për gjukatet speciale. Përpjekja dy shumë për ishte për definitivisht shumë e qëllimshme dhe Uh, për arsujet të cilat uh, i din presidenti ose grupet caktuara brenda uh, koalicionit qeverisës, për edhe në presidenci. Mund të kjetë agent personale ose agent grupe caktuara por jo agent për Kosovën? Uh, kjo nuk ka të bajnë asgjë me agent për Kosovën. Sikur kishte për agent për Kosovën, do të ishtë një rezultate tjera uh, në zhvillimin në Kosovë. Dëmë thënë, uh, aje që farë me Kosovën, është me dëvërtet në dështë ta situata uh, më erandë uh, që nga periuda e luftës në Kosovë në raport me uh, bashkësin dërkomtare në raport me mbajtjen e subjektivitetit Kosovës në raport me proceset dhe, dhe kompletimin e shtetëformimit Kosovës. Së pari, ajo që farë ndodhi në djetor ishte një përpjekje, një klithme e një grupi të caktuar për të zhbë një proces në cilin ishte bëhë kogja mund dhe lobimet të tjera për ta kalu në Parlamentin e Kosovës. Së dyti ishte një përpjekje tjetër që shkoj shumë ma shpejt, do më thonë shumë ma shpejt u tret në pa, opinion. Para ishte për gjukatën speciale. Për gjukatën speciale, për amnesti kolektive. Amnesti erdi prej zyres e presidentit, pra prej kshiltarit të tine se nuk gaboj zotit shala, u përmend, pas ta ju e tua, një diçka e cila prap lidhet me periudhën e luftës apo të pas luftës në Kosovë me një një e një, e një të menjëhershme. Dhe treta, ta shë shkëmbimi të teritoreve që është me të vërtet një proces i cili më nuk izolion vetëm Kosovën. Dhe më thënë nuk izolion në destabilitet të Kosovës. Një procesi tjilë, një fillim i uh, ridefinimit kufive në baza etnike, se definitivisht është në baza etnike nëse flitet për veriun e Kosovës për luginën. Uh, Atëhere, përveç faktit se do të cilte uh, efekte uh, dramatike dhe tragike në teren, në vendet ku mund të ndodhë ridefinimi i kufirit, do të kishte një efekt zingjiror edhe në gjitha shtetet e rajonit. A me ndonjë ju se nuk ka grupet të caktuara individve në Macedoni, uh, apo edhe në Shqipëri, që në Bosnë e Rsegovinë për krejt kompleksitetin e situatës atje, që me zise e presin një hapje të tilë të trajtimi të kufive të Kosovës për të filu pastaj një konflikt cilin së fështirë se do t'i gjindet fundi ose do t'mund të përmbyllet me një proces paqësor apo për normalizim të situatës në mezdu vendeve. E, e kemë digjuar presidentin duke i referuar pikerës si shpëthotaj panik, po flasin, po po thiren kutin e pandorës, hapjen e saj, por ne po bëjmë përpjekje për një marveshje patësore të pranuar nga dyja apalet për korizim kufiri dhe se tash ka edhe në basin dërkumtare qashtet saktuara, individ saktuar që e përkrajnë. Ajo që linja e përkrahjes për kësa ideje shkon në një linje cila lidhet komplet me ideologji tërsisht shoveniste serbe, proruse, dhe natyresht tashmë me ndryshime klimës së disa shteteve evropiane. Disa, jo të gjitha, më starojmë, alati kryesor i uni në bashkimin evropian-Gjermania, është kategorik kunder. Në Amerikë ka ndryshim komplet në administratën e presidenti Trump, unë kam ndryshimet e mija serioze, që vetë presidenti Trump miret me këtë qashtje ose ku shdo shumë afer ti, kjo është më te për qashtje e atyre njerëzve që asë në kohën kur është bëjë intervenimin atës ose kur është shpalë pavarësia Kosovës nuk kanë qenë në mbështetje, të pavarësisë të Kosovës, pra ndaj, kjo komplet është një linë e mendimit e cila asë njëherë nuk i kam bështet proceset progresive euroatlantike të Kosovës. Dhe nëse ne tash arsuetohemi se kjo është fryma e cila duhet të shkojmë, atëherë e kemi një gabim shumë të matë. Kosova është para një vendimi në të cilin forësat politike shqiptare, pa dalim, pozit dhe opozit, po them edhe njerë, pa dalim pozit dhe opozit, duhet të kuptojnë rëndësi në momentit historik. Dhe kjo rëndësi e kërkon që Parlamenti Kosovës sa më shpejt të miratoj rezolutën dhe një vendim e cilin në asë një mënyrë ose në asë një formë, ose rikonfirmon kushtetutën e Republikës e Kosovës, nuk lehen ndryshimin e kufive, miraton platformën për bisedime, do në thonë, ne duhet të kemi disa via një udrëfys për bisedime me Sërbin, dhe pas taj, si pas, do në thonë, dinamikës edhe një ekip negociator. Nuk mundet asë për fasu se lartë të bashkimit evropiane, asë Sërbia të miratoj ekipi negociator të Kosovës. Ja, Shpesher kur është diskutuar... në Natulë se i kam të gjithë për këto dy javë, tri javë, të gjithë për e pra për e subjekte politike pushtet dhe opozit, dhe gjithë pajtoni <coughs> se janë vija të kushet, mos Kosova nuk ka e, asociacion me kompetenca ekzekutive, Kryeministri thotë së është i gatshëm të mbatë sërish nëse të teritori i Kosovës, por ju nuk pja del një asë pushtet asë opozit që pa. për këtë të mërë një vendime në parlamentin e Kosovës. Dhe po ashtu pa. dhe pushtetja dhe, mjën dhe mjën opozita ni... e thonë njëjtën. Mirë, ne e mi për gjitha, e ndë bashkë. Të e në të njështë edhe zoti ka dreveseli tu, po më me gjitha ato që i ka e, shtyrë për para opozita. Pa. Mund të aplëtsojmë dokumentin. Uh, jo, Adriatik dalimi midis të folurit në studio televizive, në debate, ose në deklarata para medjave, dalon me veprimin në kuvend. Uh, të gjithve, pre, duke përfshi, kryetari në kuvendit, si kryetari Partisë Demokratike, kryeministrin, si kryetari Aliancës, uh, Zotin Limaj, si kryetari Nismës, uh, të gjithë duhet që këto deklaratat të slat i bëjnë në studio këto të ti, ose para medjave, ti përkthejnë me vot në Parlamentin e Republikës o Kosovës. Po mira, ka opsi bisethi... që të negociohen dokumentet, që të ketë input uh, po, edhe qor, nga pushtetit nëse, nga opozita. Nëse një element, ne pajtuhemi të gjithë, që ndryshimi i kufive nuk është në asë variant i pranueshëm. Këta po e thoni të gjithë publikisht? Po, për këtë duhet a rikonfirmojmë në Parlamentin e Republikës o Kosovës, në uh, seancen e thirur nga opozita, uh, krejtu bë që kjo, do nga ata të lartë përmendur, u dheqës, të gjitha u bënë që të mos mbahet kjo seancë dhe naturisht të dështoj, po të dështoj edhe votimi për ekipin e dialogut, të cilin e kishtë propozu qeveria, dhe të mos mbahet asë prej seancave. Po ne po mbetëm duke shikuar dhe të dyja palet, po e drejtoni gjishti në anën tjetër, për dështimi kërse ne po vazhdojmë proces, me shumë pa një ora, me shumë pikpyetje, me shumë rezise, si që përshkruat edhe vetë, pas no. një rezultat konkret. Rezultati konkret është kur dihet se vendoset kali para, karo para karocës dhe kalli e tërhe karocën. Do me thonë, jo karoca para kalit. Nuk mundemi ne që ta themi se duhet spari ta kemi një ekip negociator, me kënd do të negocioj kjo ekip negociator. Do me thonë, si ne, me për qëfar do të negocioj kjo ekip negociator. Dhe si mundemi ne që të themi se e kemi një ekip të qeveris, me vendet të opozites të rezervuara për brenda, me kryesus të negociatave i cili është i caktuar nga qeveria, dhe tashmë vetëm e thrasim edhe opoziten pa uftu që të bisedojnë. Kjo është një bisede cila duhet të ndodhë, midis gjitha palve, nëse e kemi seriosisht që të ulemi në Parlamentin e Republikës, që ofti jo dhe në seansë plenare të hapur për media. Ka pasur edhe disa tryezat dhe... që i mbajtët gjitha subjektet politike Po, kanë qenë... Dhe qen... këto tema janë diskutuar? Po, me, me, me presion të medjave, me presion të politikës ditore, me presion të asaj që a duhet të mba në zgjedit. Uh, për funksionalitetin e qeverisë mund të flasim në një, në një tem kështu të ndarë veçmas. Por, për qështje në fjallë, duhet të ketë seriositet, që të ftohet takimi, që të jetë agenda kusht e qartë. Kus duhet të aftoj takimi? Takimin mund të aftoj pozita, mund të aftoj opozita, duhet të tregojt kjo vullnet. Takimin mund të aftoj uh, Zoti Mustafa, mund të aftoj kusht Zoti kusht Kurti, mund të aftoj bën... Zoti Veseli. Pësa s'po e bëni? Uh, nëse flas për në emër të një në emër të, të alternativës, unë mund të them se ju përmenda që në muajin maj kemi biseduar edhe me Lidhjen Demokratike, edhe me vetëvendosjen me Zotin Kurti, edhe me PSD-n. Uh, gjithashtu ne nuk e kemi asnjë problem të bisedes për çështje nacionale edhe me partitë politike në pushtet dhe ju kemi thënë që duhet të jetë një platformë. Por në këtë moment e ka një një ide se nuk bën të diskutohet me pozitën, për shkak se duhet të shkohet në zgjedhje dhe të kemi një ekip, kjo është ideja e Lidhjes Demokratike të Kosovës dashmë e vetvendosjes që duhet të shkojmë në zgjedhje dhe pastaj të kemi një uh, ekip i cili del nga uh, qeveria. A pra, tundoni me ldk dhe me Vetvendosjen, të cilat vendos se duhet të Në cilën do rrethon? Ju? Jo, ne, ne, në cilën do rrethon? Edhe nesër pas zgjedhjeve. Prap duhet të jetë pozit opozit. Do më thonë, ne po e mendojmë tashme situatën e partive politike si pas asoj se në cilën pozicion jemi ne. Nuk është për pushtetin, sot fjola, është për shtetin. është për shtetin e Kosovës, është për temelet të këti vendi i cili me ashtë mund edhe ashtë përpjek ju bë, dhe ashtë investim nga bashkësia ndërkomtare. Në të kundër të mpëndodhë, Gati se i kemi një garu të hetësit e shtetit, se cili ma shpejt po i prish raportet me bashtin dërkomtare, dhe cili ma shpejt e, po mundohet me kriju një situatë në Kosovë në cilin ata prezentohen që janë kingmakers, ose janë ata që i, i bëjmë punë, në të tjere të janë vetëm për cjelës. Dhe më dhënë, është një luft e egove, e cila nuk po i cilë asë një dobi shtetit. Ato të që ka ne po e temi... Dhe që po përshkroni sa është në dy anët kjo luft e gosh? Jo, lufta e tash që vjen shprejhe, si është rasti fundit me ushtrin, tash midis qeverisë dhe presidentit. Përveç faktit se qeveria ose Kryeministri në këtë rast, nuk e ka uh, gudzimin njaftuazhëm që di ushkojë diri në fundë gjanave për ashkak se e din se prezidenti si ishë u thetë si partiz demokratike ose në kuadrë të deputetve të partiz demokratike mund t'i ndodhë këputet këputët në gjysëm në qeverisë ose të daljë PDK-ja si gjitmonë që ka bërë, të dalë nga koalicioni. Të uh, Në fakt, uh, ato që ka më duhet ta fem është se Kryeministri ka hum një shans t art që ta prezentoj vetën si faktor uniteti, se ka qeni pranuar edhe prej opozites në kuptimin e diskutimeve për që shtjetë mdo, ja. ka qeni kur ka ardhën dhe tyrë, me lejo ta përfundoj, kur ka ardhën dhe tyrë është prezentu si bushtetas që vetëm ta ketë mundësin të qeverisë me Kosovën se do tjetë vendimtar ose vendim marës i temave të mdha, dhe gjitha shansat një nga një, jo që i humbi po edhe i bastardoj. Si kur tisha në vendin e kryministrit, në momentin kur kishë ndodhë kjo situatë e tilë, nëse e ka atë seriosisht për ujtjen e kufive dhe për mbajtjen e integritetit territorial të Kosovës, fton partit në pozit dhe në opozit me njëherë, ullet uh, bisedon se cila është zgjidhja dhe cila është pajtushmëria e partive të opozites në raport me këtë, dhe nuk miret me kërsnime fizike me udhetsit e opozites. Kryeministri si kurse kërkon arsye që të prish raportet me opoziten dhe thotë se nuk kemi mundësin e tari marveshje, për këtë arsye duhet të shkoj me variantën cilin i kemi një partitë në pushtet. Ja, por kryeministri din... thotë se unë e kam bërë hapin, kanë kërkuar që të kemi negociator, kanë kërkuar që një person mos t'i udhes negociatat, e kemi caktuar, kanë kërkuar që të qeveria të dhehes negociatat, At... e kemi caktuar zëvën së krye ministrin, i kemi lëmë vendet jo, për, ati, për të kjerët. Kjo nuk, nuk është kjo mënyrë si bëhet, se nuk jemi duke folë ne për e, lojra ekipesh në lagje, ose në lojnat mahalës, e, si dihet në gjuhën e popullit. Jemi të folë për proceset cilat në shumë të në rasteve për Kosovën kanë zgjatë nga një dekadë. Dhe më thëmë, prej vitit 90, dheri në 99, në rezistencën patsore dhe pastaj rezistencën armatusëri, kemi pas gati një dekadë të plot, nëndë vite, në cilat të zdojsh që t'i bindim të tjere, të tregojmë, se me të vërtese që farë pëndodhë në Kosovë dhe të argumentohet. Pastaj edhe nëndë vite tjera, 99-2008, për të arë dherit e shpaldja pavarësis. Pas taj edhe 4 vite tjera për të fillu negociatat dhe tash në vitin 2018 me se Kryeministri me një ftes ose me një deklarat të tilë edhe u prishën punë. ndë gja, kjo është një, uh, këto janë proceset cilat kërkojnë mund, angazhim, durim, dhe naturisht edhe pjekuri politike dhe shtetërore. Ajo është farë kërkuat nga kriministri vendit sot, nuk kërkohet tuet se uh, ju nuk ndajtët në seans uh, pozites, prandaj edhe ne uh, nuk, nuk ju votojmë. Nuk është keqështje i natësht ditore, nuk është keqështje i natësht politike. Unë e thashtë edhe njerë, ne duhet të ngritemi mbi agendën politike një individuale të partive të si shkojnë në agendë shtetërore. Kemi tash konstatua që cilat janë faktore që spëqojnë të një unitet dhe një kapërsim në fazën tjetër. Po, pra, Faza artëshme është tja. Inatët, Ullja rreth tavolinës, si, ullja si rreth e gjitha partive politike shqiptare. Faktori politik shqiptar në Kosovë apo kudo, sa so është unifikuar ka orë të zgjidhjet pozitive për vendin, me efekt a fatë Qoftë në kohën e maherëshme, do më thënë, në rambuje, qoftë pastaj në bisedimet e vjenës, gjithmonë ka rezultu... Kjo ju, ju i përmendit faktorët, thatë lëdëkëja së me pushtetin, vetë vendosje po ashtu, thatë se Krye Ministri, jo, po uh, shikot të minoj pra zdoj po, iniciativë. Menagjimi i keq ka fillu prej uh, prijetarve të vendit, në këtë rast prej presidentit, uh, kryetarit ku vendit dhe Krye Ministri. Dhe tash kush tash, duhet të marrë iniciativën? Këta të tret janë ata që duhet të marrin përgjithsin në rast se tash po flasin për i pozites pushtetit apo për i pozites uthezve të institucioneve në këtë rast, opozita është në aktivitetin e vet parlamentar, uh, duhet, duhet prap edhe njëherë po themë, që të shkojnë si pas asaj se qëfar është propozu. Si e para është miratimi rezolutës opozitës minimumi që mund të bëjmë partitën pushtet, është që të jenë deputet të, të jenë në seansë dhe të të regojnë bashkarisht unitet. Skenari të tjetër, me krejtë rethonat e veta, dy skenari një tjetër, në, me, skenari tjetër me disë uh, dy iniciativave të zjatë si jënë prezentu, do pëtër nështë skenari kunder në këtë rast, ajo që presidenti vendit, për të më më është skenari katastrofik për Kosovën dhe për rajonin. Tash, a mund të ketë kompromis? Natyresh se vetëm e vetëm ne po shqyqojmë ose o shqyqu me gjithë kompromis ose bised rrugë për përbashkët e marveshje së normalizimi të raporteve me Sërbin. Dhe ne të tash të vëmë në pikpytje se kemi problem gjithje në kompromisit të faktorisë shqiptarë në Kosovë, atëherë ne me vërtet, nuk qenë kem të pjekur asë të mbajmë shtetit. Po pikrish, ne kemi përfunduar ku se e akuzon tjetrin për këtë dështim dhe po shojmë se koha po kalon, pra dhe s'po ka pa asë një ha, konkretizim të rave. qështjes, presjoni për rritët, i po. detë, vetëm sa po marim dhe kemi po. tash duke lobuar ndoshta edhe shkrime në revistat prestizioze nga New York Times, Washington Post, edhe në për Evropë, që dëpërtojnë i idet Së dishtë edhe ekonomist me, me shkrim, shkrim me të vërtit frikshëm, për, për e se qëfar pasuja mund të ketë ndarja e Kosovës dhe efektet në rajon. Kurse ne po flasim, kjo e ka fajnë, e ka fajnë. Po, e vërtet, ajo që ka duhet të mëndodhë dhe sa më shpejt që të mëndodhë, që të ullemi dhe të caktojmë një datë në cilin do të kaloj rezoluta e opozites, që do të bashkarisht nuk mundet mu miratu ekipi negociator nëse nuk miratuot platforma. Do të thonë duhet këtë platform të negociata dhe ajo që ka e përcaktojnë rukëtimin e Kosovës në procesin negociator në Bruxelles. Dhe kjo është te për e rëndësishme në mënyrë që kush dhe që është në delegacion, ta di se në qfar vija negocionë. Të methen, nuk është aje një uh, tryje suedeze që mund të marrë është shka të pelqenë dhe të leshë shka uh, nuk të pelqenë, por është një vij e qarë që duhet jetë dhe kjo duhet kryet, duhet kryet bashkarisht, po theme dhe njerë faktori politik shqiptar, pozit-opozit, dhe uh, pas taj të shqyqohen se cilat janë agjendat politike të vendit, shkuar janë është zxedje, uh, marvesh e tjera. Në këtë me që në fundë fundit edhe kjo mund tjetë një punë që po theme se përbëjmë po pra nga opozita propozimi rezolutës për mos ndarjen e Kosovës. Për mos ndryshimin e kufive të Kosovës. Pikërisht. është kushtetuta e Republikës po. Kosovës që sankcionon këtë. Po. Ka pasur rezoluta në diskutim me kushtetën, por e cila i referohet bisedimeve me Serbinë. Ka pasur rezoluta edhe të herëtshme për vija kuqe në raport me Serbinë. Pra kjo është një rekonfirmim. duke ditur se madje edhe rezolutat, siç janë thyer më herët mund të thyerën prapë. Po. Kështu që edhe kjo po duket sikur debat për një diska që nuk do të ketë efektin të e dëshiruar në qovë se nuk merë një vesh. Jo, efektin kjo duhet ta kesh, përshka kësë është pojnë... Që në fund fundit e kam peshen e vetë, por jo do mësë dëshmërishë do të kryojnë zidhje. Parlamenti Republikës Kosovës është organi liqëvënës më i lartë in vend, edhe si tilë, se cilë dokument që votuot në Parlamentin e Kosovës është i barabart me një liqë. Do me thonë, në votën ligjet, votën rezultat. Dhe rezoluta. dhe tash kemi parë me vjetar rezultat. Kemi parë, po ne kemi parë shkeljet ligjeve. Me gjithat, flohasim për një tem e cila shkon për tej agendes legislative apo për qështje ditore cilat mund të kemi mendimet të ndryshme në raport me politika që i kemi se cili ose se cili përfacu sa Kjo shkon në diçka e cila është baza dhe themeli i vendit. Uh, po, po flitë edhe kemi kushtetutën, kushtetuta është e tilë dhe kushtetuta i përsakton kufit. fitë. Po, po, dirisa po diskutuat për ndryshim të kushtetutës dhe në kënë ndryshim prap do të silë në kuvent. Kuvendi duhet a... të rikonfirmoj se në do të ha jep mundësin që ta ofroj mundësin edhe të hapjes së debatit për ndryshimin e kushtetutës. Duke, duke kaluar kjo ko pa marveshje, tash asini asinizën një pozicion problematik me propozimin për një rezolut tjetër, që Lugina e Preshevës të bashkohet me Kosovën, e cila me automatizëm është në këndështim me rezolutën e paprekshmëri së kufive të Kosovës, me paprekshmëri e kufive është nuk, nuk themin se vetëm po japin, edhe të marim, pra do të ndryshoj. Kështu që tash, si do të reagoni ju edhe me këtë rezolutë tjetër, vota kundër saj, sërështë do tjetë problematike për opozitën po jo se ne në një vot për rezolutë të tjilë do t'jemi në kundërshtime kushtetutën e Republikës dhe ndryshimi i teritorit apo ndryshimi i kufive të vendit në formën se si prezentohet dhe në mënyrën pretendime teritorialin dhe një shtetit jetër, naturisht se paracesin nëse jo asgjë tjetër dhe vej për penale, për se cilin prej nesh. Pa ju nuk do të votoni një rezolutë që vjen për bashkimin e luginës të përshevës. Kjo ne e dim se nëse du të bojmë uh, patriotizm folklorik dhe të flasim për që patriotike, shqiptare, komtare, uh, të nëzihemi në gusht tashmë nga një kundë rezolutë, nda jasaj se mos në rëshimit kufive, për uh, bashkimin e luginës. Të flasim e situatën reale sësjeshtë. Si Situata reale nuk e silë asë një element asë dhe diskutimet që i ka bo presidenti Thoqi dhe Vucic nuk e parashojnë bashkimin e luginës në tri komunat e saj, e parashojnë një pjesë të komunës e preshives, një pjesë, disa fshatra, pa qasje në rrugën kryesore, pa qasje në hekurut, pa qasje në autostrat, pa qasje në hekurut. Aja, që është në anën tjetër, në pozitën gjë strategjike, ti ke investime të ushtrisë rusë në afërsit të preshives, investime të ushtrisë serbe në Bujanovës, ke tashmë patrullim të gjandarmarisë uh, serbe në Bujanovës, ishim bashkë me Ilirin e pomë vetë live duke ndodhë, një tragedi tjetër që mund të ndodhë është ndarja e luginës, në rast të parashikimi të asaj se qëfar pretendon ose qëfar propozon uh, thaci, që, uh, në kuadrë të uh, marveshjes finale dhe qëfar do të ndodhë depopulimi total i anës tjetër të luginës që mbetet në Serbi. Tashmë vetëm kanë filur e presionet e gjandarmarisë dhe shërbimeve të ndryshme uh, Serbe ndaj shqiptarve të cilet avokojnë ose kanë flasin zëshëm për bashkimin e Luginës me Kosovën. Kur dihet se në realitet asë nuk është propozu nga diplomat të lartë të shteteve për endimore të sile kanë qasje në informata, diskutimi asë njerë nuk është bë për tri komunat e Luginës. Diskutimi është bë për një pjesë të komunës e presheves me disa fshatra pa qasje në koridorit kryesore të sërbis. Qëfar ne po i bëjmë është një tragedi e re njërëzore edhe në Kosovë dhe stabiliteti që do të kryohet dhe shkalla reziku që ngritet për sërbët në pjesët tjera të teritorit të Kosovës, jashtë dhe reut është shumë e lartë. Si do të, si do të e, e parashojmë ne, do më thë nuk kemi arrit të bëjmë zgjidhje në fatet e njerëzve dhe në zhvillimin e Kosovës dhe tash në kam të shkëmbejmë tokë, a është kjo ardhënia evropiane që është premtu, a është kjo investimi 20 vjeqar që është bëjë bashkës në, në Kosovë. Pra, e këtë e idesë që ndështë duhet konsideruar që e shkëmbimit të teritore ose korizimin si së përshuet, ose kufizimin si së në Beograd po ashtu. Në Beograd po quet kufizimi i në fakt Shqiptarë kufiri Shqiptarosërb. Dhe kjo në vetë e fletë krejtë. Dhe me thonë, kjo i thot të gjitha. Kjo Pikesht. i thot ndarjen e kufive etnikë, se ku mbetet me Sërbin janë Sërbet, ku shëmbetet po. në Kosovë janë Shqiptarët. Dhe ajo që pëthuat nga ta që e mbështesin është 20 vjetë, nuk ja dollëm të arim asë një marveshje me Sërbin, asë sigurojmë ullëse në OKB, pse të mos e provoj me një marveshje tash që mund të në nësiguroj edhe njojen jo, edhe ullëse në OKB. Jo, një marveshje, problemi është në marveshje me Sërbin kemi arritë, do më të njërë në shkru marveshje, po nuk jënë realizu se po flasim për Sërbin, po flasin për një shtetë cili asë njëherë nuk ka posë qasje të drejtë ndaj Kosovës, me lejo vetëm të apërfundoj. Sot, hiqë ma larkë se sot, presidenti Vucic, në një prezentim në Sërbidikun, kur pytet për këtë qashtje dhe kundështi që a bën kisha ortodokse sërbe i dhe sëndarjes, që është ironike kjo kriqështja, thot, kishës ortodokse në Kosovë, kishës sërbe ortodokse, nuk i konvenon, në fakt, nuk i konvenon ndërprerja e marje së 650.000 eurove nga shteti jo existent, por i konvenon, do më thonë, fondet cilat i merë kisha nga, nga Republika Kosova, Kosova por nuk i konvernon pas taj uh, mbrojtja e teritorit uh, sërbe, mbrojtja toke sërbe. Dhe përmend këtu se si kur uh, mos definohen kufit me propozimin e ti dhe të tha që tani, uh, ne duhet të mbrojmë vranjen pas 20 ose 20 Kjo, viteve. Duke të tash një po, koh. tash po. Si të, të një, bindim se një, një Kosovë? E ki një president i cili në anën tjetër thot e ki një shtetë ju existent, nuk do ta njohim, s'ka shans të jetë Kosova e pavarur, të një jetë Kosova e pavarur, në vazhdimësi prokle... i proklama një gjithë të til, në kërë një president në Kosovë në anën tjetër, që është cinik, arogant, dhe luan me ndjenjat e populli dheri në atë mas, sa so përmen që vetë mja mundësi për normalizim, është që të kjo marveshje. Për dheri sa, so, problemet e vazhdueshme që i kemi pas në Kosovë dhe mungesa e vizionit mungesa për pjekjeve të sinqerta, për këthim dhe normalizim të jetës në veri, lidhet edhe me mos aftësin e kësoj qeverije që të miret seriosisht me këtë qashtje. Alternativa, ne... presidenti po thotë kështu po e shodhë 10 vjetë pas shpallës e pavarsistë, nuk e rëmblaksu amë qështjen, ndoshta duhet një plan bë. Nuk është problemi, ne nuk Shka po themi, ne po themi që nuk është problemi të mos mundësia gjetjes së zgjidhjes me Serbin. Problemi është të mos aftësia e atyre që janë duke u marrë me këtë zgjidhje. Problemi është të thaçi, nuk është problemi te territori i Kosovës. Nuk është problemi te ajo te aftësia ajon si popull që të jetojmë së bashku. Nuk është problemi që serbët dhe shqiptarët nuk mund të gjejnë zgjidhje. Tha që ma te për ka kalu ko me Sërbët e Sërbis apo të Belgradi, se sa që është marë me zgjidhjen e situatës së Sërbët e Kosovës. Dhe kjo është një situatë e cila është evidente. Dhe tash në dështimet e ti të vazhdueshme, dhe në mungesën e vizionit për atës e si mund të shkohet një një rrugë ku s'ka nevoj të bëtë definimi i vijave etnike, ne do të ndrojmë teritorin që të dalë ta që fituës, jo, nuk, ka bë, nuk, nuk është kje qështje subjektivitetit një individi apo marje se kompetencave të një individi jo, për një qështje që nuk i takon. Jo, të një me Sërbinë, si shka qenë deritash, insistimin në njojën... Jo, absolutisht, me Sërbinë duhet ndrojët strategia, për atë duhet të ketë një platform të rejtë të bisedimeve. E cila do duhet të përshimë, si shka? bazuar komplet në reciprocitet të zbatimit të marveshjeve, së pari dhe së dyti në qasjen cilin Kosova ka prezentoni ide të veta në formën proaktive në raport me bisedimet në Bruxelles. Kosova gjithmonë ka pos qasje reaktive në raport me Sërbinë. Gjithmon ka qenë Sërbia që qe ka shkaktu probleme, pasaj miftu në për mu gjithë gjithja probleme, qoftë muri, qoftë problemet me kulturën, që është problemet më më zbatimin e marveshjeve, pastaj vjen treni, sa herë që lidhemi ose afrohet zbatimi i marveshjeve në formën e mirë që janë quajtur teknike, po gjithë që do më thanë kam pasu që gjë, e ma shumë atë e për politikë se sa teknikë, atëherë Serbia ka kryu problemet, cilat pastaj Kosova është dashtë të silë, mështë harojmë, një ende kemi të fresta uh, diskutimet kër është tënë që uh, plani ati sarit është kufiri i poshtë të majhull që mund të jeti pranuashën për Shqiptarët e Kosovët. Dhe sot, po shbëhet komplet përveç komponentes që mendohet të mbajt pjesa e autoritetit të kishës ortodokse dhe disa kompetencave shtes për sërbët në pjesën tjetër, Prap në pjesën tjetër të Kosovës, do të ketë një organizim tjetër për komunat sërbët, slat nuk janë pjesë e komunave të veriut që planifikohet si pas planit të thacit të shkëputën dhe timbetën sërbis, dhe pas ta e kenjë një kaos funksional komplet shtetin e Kosovës me efekte negative në kretë rajoni. Dhe qka do të rezultoj kjo? nuk do të rezultoj vetëm në një situatë ku mund të kesh uh, konflikt, mund të kesh paqartësi, pasiguri, por do të kesh tërheqje të vëmendjes komplet të bashkësisë në nërkumëtore nga kjura rajon. A me ndonë se dikush vjenë dhe investonë në Kosovë, ose në Sërbi, ose në dështan dhe në Sërbi shkojnë, se ju duke të vendë ma stabile dhe ma i madhë, me tregë ma të madhë, por në këtë pjesë të rajonit duke e pa situatën se si posilët, ku qdo dhe të vite kryohet një situatë ere, juridike, uh, në të cilin duhet të adaptohemi komplet me tashmë, me fatkecije dhe njerëzore, se në so, so, vizja del... njerëzve është pa evitushme në ridefinimin e kufive në baza etnike. Sa so, so, përja delë qoftë opozita, qoftë kush do që e këndështë të e ndarjes ose korizimit kufive, ti bind, ta bind edhe përindimin ose njerëzit që kanë filluar të mendojnë se kjo mund të jetë një zidje që i e konfliktit. Përendimi nuk është i bindur për këtë. Në shumicën e rasteve vendet e bashkimit e vëpja, nuk janë kunder. Në fakt, si argumenti tjilë vetëm e forcon argumentin e mos njohjes se Kosovës nga 5 shtetet jo njohëse. Dëmë thëmë 5 vendet antarit e bëjës që nuk i kanë ka njohës Kosovën. Për është shumë më shumë zëra Kosovës se sa që ka pasur para një viti, para 5 vjetës. Sot janë më vokalë ata zëra që kanë qenë të heshtur për shkak se nuk ka egzistu si opcion. Dëmë thëmë shqyqoni kushën mbështete, mbështesin të gjitha ta të cilët edhe sikur të kishte të ishte folur para 5 viteve prap do ta mbështesnit. Ne kemi pasur një hezitim ose një tërheqje të mahershme edhe të Francës në raport me disa procese në Kosovë. Domethënë kemi pasur një situatë më tërhequr edhe nga Italia, domethënë ka marrveshje Të, të të cilat një kemi pasur përshka këtë situatës në vendet e veta, por të cilat në raport me shtetsin e Kosovës kemi pasur uh, qalime në zbatimin e marveshjeve dy palqe apo të tjera. Kemi pasur të tjilë që janë deklaru edhe publikisht që kanë thënë që ndështë ta më kati më i madhi bashkimit evropian është bombardimi sërbisë në vitin 99. Dhe me thënë e prej një pozite uh, të popullit që ka qenë viktim e gjenocidit sërbë, të popullit që ka pasë gjithë mbështetjen e botës për indimore, kemi arritu në një pozit të barabart me agresorin dhe tashmë ne viktima do t'japi më te për agresorit në njërë që ta bëjmë të duket mirë agresori para të tjerve. Dhe kjo është situata që e s'jel një politike keqe. Vendrimi i kësaj situate nuk ndodh me ndryshimin e teritoreve, ndodh me ndryshimin e njerëzve që kanë vëtheqë këtë të keqe. Duke fillu nga presidenti tha dhe struktura tjetër e cila e mendon shkëmbimin e teritoreve si zgjidhje të problemit të Balkanit, ose të normalizimit të raporteve Kosovë-Sërbi. Do të temi me qështi tjera pas një hapsire publizitare. Nërbikon sënë të intervista me zonjën Mimoza Kusari Lilja, kryetare e alternativës. Zonja Lilja, të ekipi negociator për mbesin më pak, ju është lënë hapsira pra përfacuose edhe juaj. Ju do të apletësoni nëse ka një marveshje para prake për platforme? Nëse ka rezolut për mos nërëshimit kufive, dhe më thonë djetë që parimi mos të kufive është parimi bazë, nëse ka një platform të dakorduar për negociata, atëhere ne edhe do e konsiderojmë pjesmarje në ekip negociator, por jo në formatin dhe jo në nëntheqen e hashim thacit. Dhe më thonë, kjo është një pozicion i cili është publik, i deklaruar dhe më heret, edhe pozicion i cili Uh, është uh, i bazuar në krejt përvojën dhe në krejt problemet që i ka siel uh, njëherë kërëj ministri tash presidenti Thaci me udheqen e këti ekipi. E pra të është kryesues Zoti Limaj? Uh, me propozimin e qeverisë po, po ne mendojmë që prap uh, ka apsin të diskutimit në këtë uh, aspekt për shkak se kur janë vijat e qarta të platformës, kur dhjetë se si uh, dhe në qëfar mënyre, do të negociohet atëherë i naturisht i takon palës Kosovare që ta zgjedh delegacionin e vetë dhe uh, aj delegacion tjetë me mbështetje të plot të kuvendit të Republikës e Kosovës uh, me përfacues të qeveris, naturisht, ose me përfacues politik, uh, por të cilët janë me mandat të qartë dhe me instruksionet të qarta mbi procesin dhe mbi vendime që do të mire në proces. Qka nëse nuk kemi një rezolut, qka nëse nuk ka një vendim për ekip negociator dhe zotitha që i vazhdo. Zëti Thaci nuk mund të vazhdoj për një arsye të thjeshtë, se Zëti Thaci nuk është i mandatuar për të vazhduar në këtë proces. Ai e ka marrë në kuadrë të kompetencave të presidenti që i takon të përfatësoj vendin në raport të ndërkomtare, por arritjen e marveshjeve dhe miratimin në veçantit të marveshjeve ndërkomtare, pa një mbështetje të kuvendit nuk mund të bëj. Ta shkrasoni dy situata për shambull në kohën kërështë ishte presidente Atifete Jahjaga dhe ishte kërëj Hashim Thaci ose edhe Ministri Punve Tjashme dhe ishte uh, Krye Ministrë Zotë Mustafa. Dhe me thonë, uh, kemi një situat paradoksale të marjes e kompetencave një anshëm nga presidenti Kip, tash, dhe u dheqe sa agendës po shtetërurë në raport në Sërbi. Me, me e, po kjo është një qashti e cila uh, Krye Ministrë është doshu të amendoj para se të insistoj që tjetë Krye Ministrë, se e thashtë edhe ma heret nuk është që është ja u thecis apo e vendimeve të mëdha të rrje suedeze ku merë që ka të donë dhe lenë që nuk donë por është vjen me përgjithsi dhe kompetencat e plota në raport me vendimarjen. Kosova është republikë Parlamentare, në të cilin ekzekutivin e ka qeveria, ekzekutimin e vendimeve të slati merë kuvendin, ndërsa presidenti ka një rol si shdihet më tepër në një, një mënyrë ceremonial dhe me disa kompetenca tjera shtesë të slatë kanë të bëjnë me emrimin e gjyçtarve apo konfirmimet finalit të slatë kanë të bëjnë me shtyllën e drejtsis. Po kjo në vete nuk ja garanton, ose nuk e plëtson, nuk ja ofron mandatin e plët zotit të që apo kuj do tjetër në atë pozit që të vetë e dhe të vetë negociojë dhe të ari marveshtë të cilat pas taj binë në ndesh me kushtetutën e vendit dhe me proceset të cilat janë të vendosur anë ashtetë. Ta për ta kundështuar këtë, levizjave të vendosje sot e caktoj dhe datën e një proteste pra me 29 shtatorë. Po. Do t'i përzijgjen i, i kësaj thirje? Ju a fatë në fillim që është keni pasur ne, thirje direkt. Ne nuk kemi direkt, pasur tërftes asë përbised me Levizijën Vetvendosje dhe mendoj që është koha e fundi që dhe Zoti Kurti edhe gjithë të tjere të dhecit nëse mari një iniciativë, të dinë se nësë është në interes të vendit uh, duhet të ofërojnë njësh dhe jo të largojnë ose të etiketojnë ose të vendosin që në bazë të preferencave të tyre individuale ose politike të zgjedhin se me këtë duhet bashkunojnë. Interesi shtetit thret pak më te për sësa vetëm për preferenca individuale ose partive politike, thret për te i kalim të vetë dhe për një mobilizim të përgjithshëm, une përmenda jo vetëm partitë opozitare, por edhe për partitë në pozit, ato të sjatë janë në qeverisje dhe kanë deputet në kuvendin e Kosovës dhe dundë të kontribuajnë për vendin që të bashkuhën në një proces i cili është vendimtar e, për karmën e Kosovës. E pra ta po thoni, kemi thirë ledëkën dhe në ka thonë nuk duham të protestojnë. Po mire, ka nëftu një parti, por gjithashtu është edhe PSD-ja, gjithashtu jemi edhe ne si parti opozitore, por unë konsideroj që gjithashtu për këdo që dëshiron që tjetë vendimmarës dhe, dhe të marë përgjisi shtetërore në Kosovë, atëherë duhet të ofrohet edhe partive në pozit dhe të ndryshojmë tonin ose diskursin e konsenzusit apo të diskutimeve për që është jema dhore. Po theme dhe njëherë, që nëse ka nevoj një edhe e marim iniciativen, por ajo që ka është në vazhdimësi ose që ka pritet, pritet nga partitës së latë e kam pushtetin politik në parlamentin e Kosovës, ato partitës së i kanë numrat. Jemi të gatshëm që të ulemi dhe të diskutojmë bja të se cilat është agenda qoftë edhe në aspektin kohore dhe në aspektin përmbajtësor, në aspektin e bisedimeve, platforma e bisedimeve, delegacioni dhe pastaj edhe procesi zgjedorë. Që tu pajë pastaj... bërë ftesë direktë nuk do të menë një piesë në protestë? Ne duhet ta kryojmë një besim dhe duhet ta kryojmë një komunikim të vazhdueshëm e përmenda momentin uh, si që njëse emisionin adriatik me letrën e Mogherini. Nuk do t'i përgjigjemi. Uh, ne nuk kemi që farë t'i përgjigjemi se ne nuk kemi iftuar, dhe më thënë nëse levizjave të vendosja e ka agendën e vetë protestave dhe e dinë se kjo është diçka cilin ata e shtynë për qështje nacionale, atër do t'a dinë se qështjet nacionale janë që i si përkasin gjithve, jo vetëm një partije politike. Dhe në një, nëse flasim edhe për organizim të përbashkët të protestave, duhet të koordinohemi. Dhe thënë, e pomë në rastin e protestave të civile, se nuk ka një ngritje se një bashkem të vazhduesh një masë e madhe, ato dhe fillojnë dhe, dhe zbehen, se si që ndodhje dhe u një një farmënyre u shtynë që t'i ndalin protestat si rjedhoje mos dalje se numri të matë të njerëzve. Nëse kemi seriosisht këtë qashti, duhet që fillimisht të njësemi koordinimin dhe pastaj mobilizimin e përgjithshëm, se ne, dhe më thënë, nuk kemi vetëm të themi si e, aktivistës e qytetarë tjeshtë, përfacojmë parti politike të gjithë në kuvendin Republikës e Kosovës dhe në rast të një reagimit të tilë qytetar politik, atëherë duhet të koordinohemi bashkaresht, uh, si që ka qenë dikur edhe opozita bashkuar, që nuk ju zxoti shumë, por si do qoftë, dhe të një efekt i cili efekt është përmbajtësor dhe dërgoj një mesaj. Si nuk është mesaj për protesta vetëm për Kos brenda Kosovës. Mesaj për protesta shkon jashtë kufive të Kosovës, se duhet gjitha atyre të cilët e mbështesi një ide ose një teori që si edhe shumë dame, jo veç në Kosovë, po edhe në Balkan, që thuhet së është një ide e dëmshme dhe si e tilë nuk ka asë një mbështetje populore në Kosovë. Kunde shkëmbimit të teritorëve po, dhe në shtetet tja? Kunde shkëmbimit të teritorëve e në shtetet tja? Kunde shkëmbimit të teritorëve shkëmbimit të teritorëve me Sërbin dhe naturisht arritjes e marveshje finale në formës si është prezentuar nga Zotit Thaci. Po flasim, thëja gjatë gjithë kohës për nevojën e bashkimit dhe të foljes me njëzë. Ju ishit bashk me lëdëkën se fundi undatë. Pra po shkon duke u fuzionuar, por duke u shpërndar opozita. Ska të baj, me LDK nuk kemi ndar rrugë në raport me proceset e, nacionale. E, arsua që jemi ndar nga grupi parlamentar, ka të baj kryesisht me funksionimin ditor politik në kuadrë të kuvendit të Kosovës. Naturisht se e, ne kemi pasur një marveshje parazgjedhore, dhe si e til e, kemi bërë maksimumin bashkarisht edhe me akr akërën, e, që arim një rezultat sa matë mirë. momentin kur nuk u arit taj rezultat, gjithashtu kemi bërë përpjekje maksimale që të afrojmë lidhen demokratike të Kosovës me levizin vetë vendosje, endë pa u formu koalicioni, në fakt pa u mandatu koalicioni pan, në mënyrë që të arihet mundësia që kur koalicioni pan të dështoj në përpjekjet për formimin e qeveris, të jipet shansa grupit të dytë politik nga zgjedhjet që të formoj qeverin. Nuk Kishte nuk dover nuk ndodhen, po do me thonë marveshja janë kishtë të bënte me procesin zgjedhor dhe pas zgjedhor në rrasë se formojmë qeverin. Ishte krecish në vullnetin ton politik, timin dhe t'i lirit, bashkaresht, bashkë edhe me strukturat e alternatives që të qëndrojmë bashkë me linën demokratiket Kosovës. Me gjithat, gradualisht e pomë se subjektiviteti i alternatives si parti po punë dhe ju... po konsiderohet që ne një, një dit eventualisht do të shkryhemi në LDK dhe në emre, do më thënë në qëndrimet sa i jep të grupi i LDK si jep të si qëndrimet sa të vinë naturisht nga forumi politik, nga kryesia lidhës demokratike. Mjë, por e, e thotë se marveshje në kishit për qeverisje, pra, kur keni një po, një një. Po, ne nuk ishim qeverisje. Po, pra keresht, pra edhe nuk në momenti... keni qeverisje tash shë një vit, po, por keni qëndruar bashkë. Kemi qëndruar bashkë, po në momentin kur e kemi pa po se kjo nuk po shkon në ngritje të subjektivitetit ose të mirëfil të prezentimit para opinionit të mendimeve të alternativet. Se në cilin do forum, për shamu, si, si kur në këtë studio, ju pyqe do të mi adresonit, po ju e një piesë e grupit parlamentar të LDK-s. Pse nuk e merë një vendim o sa vendim? Kur ne nuk De kemi përgjithsi kemi për vendimet që atë ndodhin brenda LDK-s, si që shojmë pajtime ose ka proceset të atë nuk lidhen me qëndrimin apo mos qëndrimin e alternative. I Haradina, i kur e nuk e kemi bërës, për, nuk të se si. mu për atës e kemi dashur të shojmë se si për funksionojmë si një grupi për bashkët. Nuk kemi pas as pretendime që të kemi, edhe pse kemi pas oferta të nga të ndryshmet, nga atëhere uh, pretendenti Haradinaj, tashkryjë ministri, për pozita, për ministrijet të tjera, as nuk e ke kemi prezantës se kemi parë dhe kemi ditë që kjo qeveri nuk mund të të mira Kosovës, ashtu si që nuk për i siltë, por që prap tashmë kemi vendosur se keni pas, se tash, do thënë, në rasin si kur ne ishim brenda LDK-s, në letrën e përbashkët nuk do të ishte emri alternatives fare, ose prezentimi Mera, alternatives para përri të bërë. Po, i kemi diskutuar në vazhdimësi, kemi pasur komunikim të mirë dhe bashkëpunim të mirë, më duhet të temë se prapë do të vazhdojmë bashkëpunimi, ndoshta e një të arme tjetër, në një proces gjithur tjetër, do të kemi bashkëpunim para ose pas, nuk i dihet, do më thonë varet nga ata në varet edhe nga forumet dhe vendimet tona, në rukëtimin tonë opozitor jemi bashkë. Do më thonë, ne nuk kemi dalime, ne nuk kemi dyshime në raport me qëndrimin tonë taj qeverisë Haradinaj. Ne, për shambu, kemi probleme atë se të lëshohet sala në se cilin, ose të shohet sala kuvendit, ose të dështohet në momentin kërë përshamull ka diskutimet ligjeve të caktuara. Kemi thënë, nuk kurumi, nuk ja bëjmë, kësaj qeverie, por në momentin e kur kemi hapsir të diskutimit dhe të mbajtjes, do të, të qëndrimeve tona, do të jemi aty. Dhe këtu është pjesa ku jemi ndarë... E kemi diskutuar këto bashkë me Lidhëkërsa? Po, e kemi diskutuar, ka pasur mos pajtime. Do me thonë, ata nuk jem pajtu me këtë mëndim, edhe pse, do me thonë, me gjithë respektin, mendimet ose diversiteti mendimeve, flasim për një parti ku nuk mungon diversiteti mendimeve, si që shojmë edhe tash. Do me thonë, na kemi qenë dy deputet të një partijet jetër, që jemi pjesë me ta në, në këtë grupë parlamentarë që kemi qenë, pra edhe vazhdojmë, bashkëpunimin, por që tash e ndjejmë se vetëm povrehet një hapsir tjetër për alternativën para opinionit publik si Parti Liberal Demokrate me qëndrimet e veta, po në kuadrë praf të opozites në kuvendin e Kosovës. Keni bërë, ka pasur raportime, ki u përcizet njërë se jeni takuar me presidentin Thaci? E keni publiku demantin tim? Kam kish... demantuar me njëherë, po, nuk ka pasu. Ska ndodhë? Ska ndodhë asgjë. Mu për se ska ndodhë, nuk e di ku, e krijemi kujt ka qenë kjo. Në fakt, unë uh, e kom portretizu këtë lajmë, si unë e kam kuptu për këtë lajmë si kurse për zxedjet në Amerikë, në ditën e nesërme. Unë uh, në fakt kom qenë në gjumë ora kur ka doj lajmë një mdhejt e gjysëm, uh, dhe të nesërme në mëngjes, kur jam zhju ora 5, kom pa po një mori mesajës në ndryshme njerëzve, uh, dhe pas taj reagimin që uh, i liri bashkë me disa uh, zyrtarë të alternative se kanë qenë, do me thonë, mirë të informuar, se s'ka pas as takemas për pjekje, për takemas ftesas, as gjë, kjo ka qenë kështu krijem krejt koti i dikujt për arsyt cilat i din vet, dhe demanti është, në fakt është bëme njëher, atë më edhe të mesër me në shtri konfirmu, po si zakonisht si shëndodhë me disa prej portaleve tona, është më rëndësi lajmi, së është më rëndësi vërtësia e ti dhe sa mund të merë klikime, por absolutisht edhe pse nuk e shëndo një problem, Uh, që unë nuk e mohoj si kur t'isht atakuar me presidentin Thaci, me kryeministrin Haradinaj, me kryetarin e kuvendit, me përfacus të opozites, do thënë, ne gjithmonë po flasim për ngritje konsenzusit ose diskutim, por asë një të vërtet 0% ka qenë qëfar do uh, do me thënë në raport me këtë lajmë të, të tërsisht të shpifur. Parmen do të herë që dhe me herët që ledokeja dhe vetë vendosja kërkojnë që të ketë proces gjedhor, para se vendoset edhe për ekipi negociator dhe qështët tjera që kanë të bëjnë kryesisht me dialogun me Sërbin. është kuat që është kuat së gjevim? Në momentin kur flasim për qështje të rëndësisë nacionale, edhe mund tjetë një situat paksa e komplikuar, për arsye se përfynë në procesin së gjevdor, për nuk e sigur se me qëfar rezultatit del nga procesin së gjevdor. Edhe pse legitimiteti i qeverisë ka humbër të tërsi, flasim për një temë cilin vendimarja duhet këthet në kuvend, dhe si që përmenda nëse nuk i marim parasysh dalimet pozit-opozit dhe kemi faktorin shqiptar të unifikuar, atë janë disa vendime që mund të miren edhe pashku në zgjedje. Do me thënë që Parlamenti Republikës e Kosovës me shumise e partive shqiptare ti marë në mënyrë që në qëfar do procesi zgjedor të mos e rezikoj një proces i cili është te për i rëndësishën për të melet të Kosovës. A pajtohem se ka nevoj për zgjedje, definitivisht e kemi qeverin ma jo efektive edhe uh, me skandalet me nëmrin matë matë mundëshë, me mungesën e vizionit total që prej përfundimit luftës në Kosovës. Po flasë, do të tënë, edhe për qeverit që kanë qenë para shpalljes e pavarësivës. është qeveria më, edobet, qeveria, uh, më edobet, e dobet të në? Qeveria më e dobet përmenda një shansë të humbur të madhe të kryeministrit Haradina, si kur uh, të isha në vendin e ti, do të ishin shumë vendime tjera të slatë mund të akthenin komplet situaten në vend, në raport me numrin e ministrive, në raport me vendimet, në raport me planifikimin e mirëfilt uh, ekonomik, në raport me shpenzimet, në raport me vendimet strategike, si që është formimi ushtris, në raport me negociatat me Sërbin, gjitha këto duhet të vinë në një proces i cili është i koordinua me një strategi të qartë dhe jo në baza ato dhe në një, një garë egosh, dhe në një garë se kush ma shpejt e humbë besimin apo e humbë kredibilitetin para bashkësisë ndërkomtare. Ajo që ka e vrejmë është vetëm një etje dhe një luft e e midis disë partnerve të koalicionit për pushtet dhe asgjë e mirë e cila ndodhë në aspektin substancial për shtetin. Dhe kjo është, nuk është vetëm kjo brenga kryesore. Brenga kryesore është humbja e shpresës për Kosovaret. Dhe më thënë kemi njarë në një pikë në cilën sëdë, del një anket një dit para votimit në Parlamentin Evropian për liberalizim të vizave, se sikur ta kishin mundësin, 60% të rinjë Kosovar do të alëshonin Kosovën nesër. Dhe më thonë, kjo është ajo që duhet ta brengu se cilin vendimarës në Kosovë. Nuk është momenti i krijimit të favoreve politike cilat të trashin bugjetet personale ose ato të partive politike, po qëta të ngritin vlerën e shtetit, se vetëm në atë mënyrë mund të kemi diçka ma mirë dhe në momentin kur ti kje një shtetë me meqeverin më megalomane në rajon, pa diskutim, prej numrit ministrave, zavens ministrave, të emruarve tjerë politikë, koordinatorë, o shfarë dhe që ofshin me 22 parti në pushtet, me vendime atë hok dhe pa asë një respekt për një një tjetrin, me të vërtit është një shansë shumë e humbur për Kosovën mas pari. E ma për të gjitha ata që janë pjesë e kësaj qeverie. Mos të kur e kemi pasur. Po kemi diskutuar me ministrin Ardina, e duke thënë, ju tha dy herë, po ti shan vendin e tij, e thot mirë, por sjeni si ju mund t'ju thot keni vetëm dy deputet, së mund tjeni në vendin tim, por edhe duke përseshur opozita së për të shëronë, shkojmë zedhi. Jo, uh, duke të se, kërëministri e bëmë përseshjen mirë, Uh, por nuk është aty për të përqesh, as për të ironizu, as për të kërcnu fizikisht, aty është për të marrë vendime, se për ato e ka kërku votën, edhe për atë ka thonë, të pak për ato është tirë se do të abëj, e mas pakti të për i përëshojmë të i bëatë. Uh, kështu që është të rëndësishme, ne që i kemi dy deputet nuk ka lidhje, se as një partijës ka qenë madhe pa u bëhe vogël. Do me thonë, fillimisht njësër si partijë e vogël dhe pas rritesh. E para, e dyta, uh, vetë kërëj me uh, deputetet e ti uh, dhe dy ministri nga 22, uh, e shese që ka është rëndësishme për të. Uh, po flasë për një pozicionin cilin uh, e sielin vendimari në bas të vlerës për shtetin. Në bas të asaj se qka duhet të ketë Kosova. Kosova s'ka nevoj të ketë më te për se 15 ministri, maksimumi 15 ministri. Kosova nuk ka nevoj që të ketë një administratë të strëngarkuar me punonjës në kontratë në vepër, uh, të cilet, do më thonë, krejt që ka bëjnë është marjen e bugjetit të shtetit dhe shpërndarjen e klientelizmit. Kosova ka nevoj për plan të mirëfil të zhvillimit ekonomik dhe gjithaj gjitha fokus në administratën publike të transferuat në interesim për zhvillim në sektorin privat, në inovacion, në kreativitet, në themelimin e ndërmarjeve të reja. Kosova ka nevoj për ngritje të subjektivitetit të vetë, si vend stabil, i cili ofron pache dhe siguri në rajon, po i cili atë energjit cilin e ka më të mirën të mundshme, kreativitetin dhe inovacionin e të trive, e përkëthe në, në prezentim dhe promovim të këtyre të rinde, përmes mes teknologjisë informative, përmes kreacioneve tjera, dhe jo për skandaleve dhe problemeve që rinia e Kosovës shikon për të ikë dhe jo shikon për të ndajtë ose për të ofru dhe për të zhvillu në Kosovë. Kosova ka nevoj për sistem të arsimit mirëfilt. Dhe sot e kemi një bugjet të arsimit, i cili është gjysma e për gjitha kategorit prej para parashkolor, dherë në akademi, përfshikë të dhe dy institutet, edhe institutin e historis, edhe institutin e shkencave, që, akademin e shkencave, që i kanë diku gjysmen e bugjetit të mirëqenje sociale. Meso të kryojmë kategori sociale për ashtu se kemi nevoj që këta njerës të jenë të varun nga shteti dhe të kryojmë klientelizëm. Shqyqoni se qëfar në ndodhi me listat e veteranve. Pikrish, deshtë atë ju përës, u komplikua edhe me tutje, keni qenë edhe në protest, edhe keni këndërshtuar ashpër, por tash doli se në lista ka dhe personat vërtet që jo, kanë kan luftuar dhe që të dolim për njërë në lista. Në të qëllimshëm janë kontaminuar që emrat e veteranëve të mirëfilët janë shtuar me qëllim, në mënyrë që të humbë kredibiliteti komplet i procesit. Mendoj që sa më parë këryministri vendit dhe të tjerët, të cilët janë në pozita udhëhecësh shtetërore duhet të distancohen nga kërcënimet dhe provokimet e randa që po ju bëhen jo vetëm prokurorit Blaka, ish prokurorit Blaka, por gjithë prokurorisë së shtetit tashmë, se kanë filluar njerëz të, të prezantojnë foto, domethënë veteranat e vërtet, që kanë dalë në listën e veteranëve të rrethshëm, kanë dalë sot dhe dje pash po foto me armë, domethënë nga koha e luftës, që kanë thënë se nëse këto plumba i ju kanë drejtuar sërbëve ose i kanë shprazur ndaj sërbëve tash do të shprazin ndaj birëve e të tjera të tjera distancimin nga kjo gjuhë është e domozdoshme. A jemi për një shtetë ligjor, apo jemi për një anarki totale. Dhe kjo proces është i fundi që duhet të shkoj në anarki, për ata që duan shtetin, dhe për ata që me të vërtet, dhe me përkushtim, dhe me zëll, kanë qenë të gatshëm të vdesin për vendin, nuk e sielin drejtsin e vendit në një trajtim të til. Unë uh, un, naturisht se kam protestu dhe pra protestoj. Në një shtetë ku tu kam vjetë dy herë dhomat e dëshmis dhe nuk kje sot proces të qartë se pse janë vjedhur edhe në Pejë edhe në Prishtinë. Megjithatë sigurinë të lartë, janë vjedhë kanë hyrë, kanë humbur dëshmit, A mendon se është vërtet që të kontaminojnë listat e veteranëve këto e ka bërë dikush qëllimshëm? Dhe kush e ka bërë? Ka bërë që të humb kredibiliteti komplet i procesit. Me ngritjen e si... aktakuzave, kanë thënë po procesi po vazhdon, por në anën tjetër ja çfarë procesi kemi. Dhe sikur të ishim të sinqert, dhe sikur donim me të respekt dhe dinjitet për veteranët e mirëfillt të ushtrisë lirimtare të Kosovës, pensioni për 175 eurove nuk është pension dinjitos. Pensioni për 175 eurove është lëmosh. Dhe ne nuk duhem që ushtarët ose ish ushtarët i kemi në lëmosh. Por duhet këtë një logari të mirëfil, që të këtë pension të mirëfil, por naturisht zvoglim drastik të numrit. Gjithë që kemi qenë procesin në gjedore, dim se që farë ka ndodhë në Kosovë. Para proceseve në dhe në vitin 2017 në qërshor, edhe në nëntor, rjedhimisht në zjedhe lokale, ka pasur fryrje enorme të listave të njerëzve që asë fizikisht nuk kanë qenë Kosovë. Dhe këto i kanë bo u dhecit të partive politike, këta që jënë sotë në pushtet. Kush e bërit tash? Jo, këta të kjo ka një, një involvim të hatashëm të politikes në drejtësi, një involvim flagrant të politikes në drejtësi. Ne mund të themi se kërkojmë logari nga krye prokurori, për unë prapë them se krye prokurori shteti du tjetë shumë i qartë me pozicionin e ti në raport me këto jetime qoftë nga bisedat e mëhershme me ishë prokurorin Blokaj, qoftë nga tash problemet që kanë dalë me lista, por gjithashtu edhe duhet dalë publikisht dhe të mbroj dignitetin e prokurorve tjerë që kanë betë në sistem që unë besoj që ka prokuror të dignitetëshëm dhe ka prokuror që duhet me të vërtet të ndjekin drejtsinë Kosovë dhe të i ruje dhe integritetin e tyre. Se nuk janë tashmë prokuror, tash bëtë që shtja, do me thonë se flasim ne, i rahim, i maltretojmë, do t'indjekim, shajme nane me ba prokuror, në mënyrë pëse, pëse, për po mundohet të zbardhet një proces. Kemi fillu të shkrymë gradualisht në diçka e cila ka qenë një farë mënyre e rujtur, e cila ka qenë një farë mënyre e shrydzuar, por, unë ja kam thënë edhe Kryeministi Tharadinaj në Parlamentin e Republikës, se si kur tishe ti aq i devotshëm për të ngritë standardin edhe për të ngritë nivelin dhe respektin ndaj veteranve, ndaj bashkë tu, atëhere do të kryoje një sistem tjetër të ngritjes dhe integrimit dhe naturisht të avancimit të tyre në shëshri. Nuk dhe t'i bëje pjesë të skeme sociale, por dhe t'i bëje pjesë të programeve zhvillimore. Do që që e mundësi të riafcimit, nëse nuk kanë aftësi profesionale, se nuk, ka të tilë që kanë ndërprej shkollimin në kohën e luftës dhe janë bashku ushtrisë shlimtarë, ose ka të tilë që kanë ardhë nga vendet për indimore dhe kanë humbë letrat, ose kanë prish letra që kanë qenë në proces të marjes dhe kanë ardhë në Kosovë. Dhe tashmë, natyrisht, se disë një numëri konsiderushëm janë dhe pishman. Ti ju mundson atyre në form të integrimit, qofë përmes granteve për biznes, qofë përmes mes uh, aftësinit profesional, për mundësit të punësimit, ju ofronë mundësit cilat ata një ndihen si qëtëtar të devotshëm. Por, nuk e kryon skemen apo mekanizmi që i bën të varur nga ndihma shtetrore. Me atë qëfar kemi kryu ne me skemen e veteranve, e kemi rrit aqë shumë bazenin numrin e veteranve, dhe më thënë, uh, i te i mase, sa so, që krejt është bë për qëllime politike të pasër, nuk është bë për nëmbrojtur vlerat e ushtërisë rimëtare të Kosovës, është bërë tërsisht për të përdor apo për të zhvat emri u që për qëllime të përfitimit politikës ditore. Dhe kjo është ai skandali maj madh që i ka ndodhë Kosovës. Se krejt kjo e ka pas një emrus tjetër, nuk ka pas të baj kjo, se tash, tash po thiremi, tash automatikisht reagimet janë ata që janë kundër u që kësë. Jo, se në Kosovë as kush që ka qenë për liri nuk është kundër u shtris që aso kohë e ka qenë në balë të proceseve të cilat kanë pastaj, kanë sjell edhe intervenimin e forcave të natës. Por, jo në mënyrën se tash e përdorin për pushtet. Kemi pa një shumë raste të varfrisës skajshme të luftarve të ushtrisë apo veteranve të ushtrisë lejmëtari. 175 euro për dikë që mund të jetë qoftë i papun me familje, janë asgjë tjetër pos një ndim e cila vetëm se mund të jetë të mbjetoj në kushte me të vërtet të e për të randa. Por nuk ka qenë asë ideja që të kryoj standart. Ideja ka qenë të të shtrim kontrol, dhe e, këto parti të cilat kanë ndiku drejt për drejt, si shpo shiet e emra politik, janë ata sësët që kanë akta kuza. Dëmë thënë janë ministra, ish ministra, deputet, e, të përdorën për qëllime politike. Mirë, mes jemi në fund, në këtë ujtës uh, ishte javën e kaluar Zotë Ishpenda Meti, kryetari pësëdës, dhe thasë foli për mundësin e bashkëpunimit me alternativën. Ka diska në këtë konkretet? Ne i me gjitha partitë opozitarë, unë e thashe dhe ma heret, uh, jemi të hapur edhe me lidin demokratike, me pësëdën, me vetë vendosjen. Uh, kemi pas biseda me pësëdën, por nuk kemi pas vendim. Uh, dy deputet alternativës dhe të qëndrojnë pavarur, eventualisht me uh, përpjeki që ndështë atë kemi mundësi në formimit një grupit parlamentar, nuk i dihet. Uh, janë 5 deputet të pavarur në parlamentin e Kosovës, për ka dhe të tilë në kuadrë të grupeve parlamentare që kanë dyshimet e tyre mbi të ardhmen, nëse arim të jemi gjasht, që kemi një mendim dhe një politik, dhe më thonë mund të jemi një grup parlamentar, që në aspektin teknik dhe më thonë funksionon si grup parlamentar, dhe ka një vendimarje e cila mund të jetë edhe më liberale në raport me votime, se asë njerë nuk mund të imponohesh në mënyrën se si votojnë deputetit saktuar, por që për momentin jemi në formën se si jemi duke funksionu, jemi unë dhe i liri si dy deputet të pavaru në kuadrë të kuvendit të Kosovës duke i prezentu qëndrimet e alternatives. Për së dojë e ju ka Kemi pas visedime, por nuk ka pas asgje konkrete. Do më thënë, ata kanë thënë se uh, funksionojmë si grupë, ata janë 12 ne jemi 2, prandaj uh, ne kemi vendosur që uh, alternativa i prezentojnë, prezentojnë qëndrimet e veta në kuvendin e Kosovës për mes 2 deputetve të pavarur. Sënja Kusari Lila, ju falimderë shumë për intervistë. Falimderë shumë për mundësinë. Ky emision mbështetet nga Birrapea, Alba Ceramica, Jysk dhe Kava.